Qëllimi i ri shkencor ishte të ripohonte filozofin materialiste. E këto mendimet gabuara e tërhoqën botën shkencore në një rrugë pa krye për 150 vjetët e fundit. Dhjetra mijë shkencëtar nga fusha të ndryshme punuan me shpresën që të kenë mundësi të sjellin prova për darvinizmin ose teoritë të tjera materialiste. Por ata u zhgënjyen. Të dhënat shkencore treguan pikërisht të kundërtën e përfundimit që ata donin të arrinin, që do të thotë, provuan të vërtetën e krijimit. Sot bota e shkencës është e habitur nga kjo e vërtetë. Kur hulumtohet edhe studiohet natyra, del në pa se brenda saj ekziston një planifikim edhe ndërtim madhështor në çdo element, edhe diçka e tillë i ka rënuar përfundimisht bazat e filozofisë materialiste. Për shembull, ndërtimi i jashtëzakonshëm i ADN-s u tregon shkencëtarve se ajo nuk është rrjedhimi rastësive. ADN-ja në një qelizë vetme njerëzore mbart aq informacion sa për të mbushur një enciklopedi 900 volumshe. Gene Myers, një shkencëtar i kompanisë Kelera, i cili administron projektin gjenomik njerëzor, shprehet kështu. Ajo që në të vërtetë më manit është arkitektura e jetës. Sistemi është jashtëzakonisht i ndërlikuar. Është sikur të ishte i projektuar. Gjendet një inteligjencë e jashtëzakonshme në të. Kjo manitje po prek të gjithë botën shkencore. Shkencëtarët po shohin me habi pavlefshmërinë e filozofisë materialiste dhe darvinizmit, të cilat na ishin mësuar si të vërtetat pakundërshtueshme, edhe disa prej tyre po e shpallin këtë hapur. Një nga këto figura, profesori amerikan i biokimis Michael Behe, në librin e tij Kutia e zeze të Darwinit, e përshkruan kështu gjendjen e botës shkencore. Gjatë 4 dekadave të shkuara, biokimia moderne ka zbuluar të fshehtat e qelizës, por parimi është arritur me shumë vështirësi. U desh që dhjetra mijëra njerëz t'ia kushtonin pjesën më të madhe të jetës tyre punës së lodhshme në laboratore. Rrjedhimi këtyre përpjekjeve të përbashkëta për të studiuar qelizën, për të hulumtuar jetën në nivelin molekular, është një thirrje me zë të lartë, e qartë edhe kumbuese e fjalës projektim. Përfundimi është aq i qartë edhe domethënës sa që ai duhet radhitet si një ndër arritjet më të mëdha në historinë e shkencës. Por as shishe nuk janë të hapur, e as gota nuk janë ngritur, edhe as një palë duar nuk ka duar trokitur. Përse komuniteti shkencor nuk e përqafon me zell zbulimin e tij magnitës? Halli është se ndërsa nga njëra anë medaljes duhet pranuar projektimi inteligjent, nga ana tjetër duhet përmendur Zoti. E njëjta situatë është edhe në astronomi. Astronomia e shekullit të 20 ka shkatëruar teoritë materialiste të shekullit të 19. Së pari me teorinë e Big Bangut, doli se universi kishte një fillim. Qysh atëherë u bë qartë se në gjithësi ekziston një ekuilibër i saktë edhe i jashtëzakonshëm që siguron vijimësinë e jetës njerëzore. Për këtë arsye, në qarqet e fizikës edhe të astronomisë, ateizmi është në rënje të shpejtë. Ashtu si që vëren në mënyrë humoristike fizikanti amerikan Robert Griffiths. Kur në duhet në një ateist për debat, unë shkoj të shoh të departamenti i filozofisë, se tek ai i fizikës është vështirë të dalë gjë. Shkurt, në ditët tona filozofia materialiste po përmbyset. Shkenca por i zbulon disa fakte shumë të rëndësishme të kundërshtuara nga filozofia materialiste, edhe në këtë mënyrë, një koncept i ri i shkencës po lind. Te
Teoria e projektimit inteligjent që ka qenë në një ngritje të shpejtë në SBA gjatë 10 viteve të fundit, është një pjesë pararendse e këtij koncepti të ri shkencor. Ata që e pranojnë këtë teori, thonë se darvinizmi ishte gabimi më i madh në historinë shkencore, edhe se në natyrë ekziston një ndërtim shumë inteligjent, edhe i përkryer, çka sjell prova të qarta për krijimin. Për shembull, mikrobiologu i famshëm australian Michael Denton shprehet se organet e ndërlikuara të qenieve të gjalla nuk mund të shpjegohen nga evolucioni. Kjo është një çështje shumë e thellë, të cilës çdo kush i sillet rrotull e prek edhe përpiqet ta fshehë nën rrogoz. E vërteta është se shumica e këtyre përshtatjeve të ndërlikuara në natyrë nuk mund të shpjegohen me lindjen e një vargu formash të ndërmjetme. Edhe kjo, për mendimin tim, është në të vërtetë një problem themelor, fakti se ka kaq shumë prej këtyre gjërave. Sa për mua, e pranoj se ka diçka që nuk shkon mbi teorinë. Arsyeja e shëndosh më thotë se duhet ketë diçka që nuk shkon. Biologu i famshëm gjerman Werner Gitt sqaron se si informacioni gjenetik në qenjet e gjalla provon vërtetësinë e krijimit. Është e pamundur që informacioni i ri të vijë nga një proces i rastësishëm. Në qoftë se shihni një program kompjuteri, e kuptoni se ai ka nevojë për një programues. Në qoftë se shihni një makinë, e merrni më mend se ajo ka nevojë për një projektues. Në qoftë se shihni informacionin biologjik në qeliza, atëherë me të drejtë duhet thoni se ai ka nevojë për një krijues që ka përgatitur programet e gjeneve për të krijuar proteina. Eksistojë mund të themi se evolucioni është një proces i pamundur. Profesori amerikan i biokimis Michael Behe shpjegon arsyen pse krijimi është një fakt shkencor. I think the conclusion of design is a scientific one, an empirical one. Unë mendoj se përfundimi i projektimit është shkencor dhe empirik, i mbështetur plotësisht në sistemin vëzhgues. Gjithësia dhe jeta tregojnë se janë rrjedhonje veprimit të arsyeshëm. Edhe unë dua të vënë dukje se ky mendim vjen nga shkenca progresive, edhe jo nga ajo çfarë ne nuk dimë, apo nga ajo çfarë kemi mësuar në 50 vitet e shkuara. Filozofi amerikan Philip Johnson e përmbledh kështu përfundimin në cilin ka arritur shkenca. Ne ekzistojmë si prodhime të punës së një krijuesi të ditur që na solli në ekzistencë me një qëllim. Ekzistenca jonë, edhe jo qenieve të tjera të gjalla, është në saj të një veprimtarie të vetëdijshme, edhe qëllim plot të një krijuesi. Përfundim. Zoti krijoi gjithë universin, edhe i gjithë krijimi i shfaq njerëzimit shenjat e Zotit. Shkenca është metoda e hulumtimit edhe e studimit të asaj që është krijuar. Kështu që përplasja ndërmjet fesë dhe shkencës është diçka krejt e pamundur. Përkundrazi, Islami e nxit shkencën. Edhe përparimet e mëdha shkencore në historinë islame tregojnë qartë rëndësinë e këtij krijimi. Sot, teoritë e shekullit të 19, të cilat u munduan ta çorodisnin shkencën me filozofinë materialiste, e kanë humbur vlerën e tyre. Njerëzimi shpejt do ta kuptojë qartë se Zoti krijoi gjithë universin, edhe të gjithë gjallësat. Shkenca siguron prova për këtë krijim. Edhe Kurani, i cili solli lajmet e kësaj të vërtetë 14 shekuj më parë, udhëheq në rrugën drejt shkencës. Ky është një libër të cilin ne ta kemi zbritur ty, plot bekime dhe mirësi, me qëllim që ata të mendojnë edhe të thellohen në vargjet e tij, edhe që njerëzit me mendjen e shëndosh të mund të bëjnë kujdes. Kjo është rruga ime, e drejtë është ajo, ndaj ndiqeni dhe mos shkoni udhëve të tjera, se ato do t'ju ndajnë, edhe do t'ju largojnë prej rrugës së Zotit. Kjo është ajo që ai ju udhëzon të veproni, në mënyrë që ju të mund të kryeni detyrën tuaj.